Sëmundjet e qarkullimit të gjakut janë shkaktari kryesor i vdekjeve në vendin tonë, ndërkohë që qarku i Korçës ka prevalencën më të lartë të jetëve të humbura nga simptomat kardiovaskulare. Shkak për këtë sipas mjekëve është stili jetesës dhe dieta ushqimore. Këtë e pohon edhe shefi i shërbimit në Spitalin Bashkiak të Devollit, Festim Kaso. Mendoj që mënyra e jetesës dhe mënyra e ushqyerjes së njerëzve ndikon në problemet e zemrës. Se po të shikoj për shembull në analizat që kam bërë duke patur kontakte me shumë persona, shoh një rritje të kolesterolit në gjak të këta pacient. Dhe kjo padyshim që ka të bëjë me aktivitetin fizik dhe mënyrën e ushqyerjes, janë të lidhur të dyja ngushtësisht me njëra tjetrën. Po ashtu, si pasoj e stilit të jetesës, si pas mjekut Kaso, është duar edhe numri i rasteve me kalkuloz biliare, ose si që njihet në gjuhën populore, gurët e tëmthit. Kalkulozat biliare, për shembull nga obeziteti, shoqërora me obezitetin, pra kemi një shtim të rasteve me kalkuloza biliare, bile edhe në mosha më treja, kur vite për para ke kapni në mosha më dvjetër, kemi patur raste me këtë smundje në moshat më treja. Po kemi patur edhe 20 vjeç. Ajo çfarë është më shqetësuese për bluzat e bardha është se këto sëmundje po prekin gjithnjë më tepër moshat e reja. Përveç jetës sedentare pa aktivitet fizik dhe dietës ushqimore, mjekët renditin si shkaktarët kryesor edhe pirjen e duhanit dhe stresin.